World Vision dhe Bashkia e Kosovës kanë nënshkruar një kontratë 3 vjeçare për menaxhimin e qytetit të fëmijëve. Sipas drejtores kombëtare të World Vision Shqipëri e Kosovë, Eliona Elmazi, bëhet e ditur se ndihma e dhëm për të gjithë fëmijët gjatë vitit të vështirë që lan pas e intensifikoi edhe më shumë punën që duhet bërë edhe këtë vit, pasi programet janë të gjitha edukuese, sociale dhe kulturore. Është një nga projektet qyteza e fëmijëve që na bën më shumë krenar se çdo projekt tjetër në World Vision. Prej 2 vjetësh tashmë, por së fundmi kemi rinovuar marrëveshjen edhe për 3 vite të tjerë. Vetëm në vitin e fundit, në këtë qytetë, kanë hyrë dhe kanë dalë 5.000 voglush. Do shta dhe më të mëdhenjë, le të themi, se sa thjesht voglush, por fëmijë. Janë aktivitetet të këtyre sferave, kulturore, edukuese, argëtuese, ka kurse të ndryshme që ofrohen, është një kohë që fëmia mund ta shijojë me bashkëmoshatarët dhe me familjarët e vet. Ne kemi 21 vjet që jemi edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë. Programin më të madh e kemi në Shqipëri. Çdo vit nga programet e World Vision në Shqipëri përfitojnë rreth 50.000 fëmijë. Ndërkohë që në Kosovë kemi një numër më të vogël, por dhe atje me perspektivën për ta zgjeruar numrin e fëmijëve që përfitojnë nga programet tona. Është një fushë gjëre veprimtarive, të cilat Wordi i ka shpalosur për rreth 5.000 fëmijë, të cilët kanë frekuentuar qytetin e fëmijëve përgjatë vitit 2020. Duke u gjendur në një situatë të vështirë, është mundësuar dhe dhënia e ndihmës për spitalin e Korçës dhe së shpejti pritet shpërndarja e maskave dhe dorezave për pediatrinë. Gjatë emergjencës, përgjigjes tonë ndaj emergjencës së pandemisë COVID-19, ne kemi ndihmuar spitalin, kemi në plan të ndihmojmë spitalin e pediatrisë së Korçës me një numër me mira maska. Ndërkohë kemi ndihmuar gjithashtu gjatë kohës së pandemisë, duke filluar nga marsi i vitit të kaluar dhe deri tani, rreth 120 punonjës të shërbimit shëndetësor me maska, me doreza, është shpërndar një numër prej 3.000 maskash, prej 4.000 dorezash, që ndihmon në parandalimin e përhapjes së virusit. Elmazi mëtej bën me dije se puna për të ndihmuar do të vijoj edhe në fushat të tjera, të cilat janë prioritet të World Vision.